thash unë kam qenë një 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 ajo në jetën tënde po më intereson shumë. Ka ndiku, unë thash si ajo pike zezë që kam e ndoshta në jetën time është që nuk kemi përballu shumë, nuk kemi qenë konkurent shumë. Ose që jeni shumë i sukseshëm? Po, ndoshta nuk isha me qurë shumë i sukseshëm, po mundëme të punojmë. Ndoshta aje, se shpesh herë neve i shumë i disa gjyra si të keqen e jetën tonë. Mirë po, ndoshta ato në kanë dhe neve formën që ti duhet të punash ende. Ndoshta dikujt nuk jetë të jamush synin se ti i duke mësu shumë, i duke punu shumë, i duke u mundu të transmitosh vetën. Veshën e kemë pas pak si në këtë flasim para 15 vitën, jemi vesh pak si nuk ka gjithë keqë, po ndoshta tek arsimtarë nuk ka ndiku mirë, jemi vesh pak si më gjanë, si lloj reperi. Pastaj me kalimin e kohës e pam që personit duhet veshët, ndoshta në formën më të mirë, përveç se veprat tua të tregojnë se ti je duke punu, në drejtim shumë, po të kesh edhe veshjen e arsyeshme. Sepse nuk mund të shkosh ndoshta në... Ato përdojnë që kom ujtë me gjithëse. Ato është dash të fshime dhe ne. Kom dash me ti transmitu dhe me dhamë publik. Mirë që ke transmitu. Mirë po tash kemi veshje tjetër, veshje më zërtare. Edhe shpesher veshja ndikon shumë në personalitetin tonë. Ndoshta për atë arsye që i ka se indirekt është jam parëgjykun. Ti ke fjallin për profesora? Po në të zonë në rrethin e shkollës kur janë bërë kuizet e ndryshme ose... Unë nuk kam marrë pjesas edhe njëhe. Ndoshta për arsye të thash, notat kam pasë mirë, mësimi ka qenë nivel, mirë po ndoshta paragjykime ose veshja ose format të tjera, nuk e di arsye në vërtet, them të drejten, mirë po unë s'kam kur gja, asë pak ndaj asë kujt. A imbojnë me ndata që të kanë bullizu dikur? Jo, sepse nuk ka qenë, po vetë fakti që s'jam përzgjedhë ndoshta me asë një, nuk është se mund të identifikoj një person sakt, po ka pas profesor cële nga kanë inkuraju shumë. Kam pas një arsimtar, i cili shpesher e vinte në klasë dhe të është fatos, une dëshiroj për teje në më të mirë në jetën tënde. Mund dalisht të ligjerosh, qysh në shkollë fillore kam dalë edhe kam përcjell ligjeratën në gjuhën shqipe kemi pas, tek nxënësit tjerë. Edhe kjo për mu ka qenë një respektive qantë, që mu ka bërë si fëmi, pas taj prindi ku ka shku në shkollë për të dëgju sukses të tunë, atë cilët kemi rri brenda viti, gjithë dhe herë ka pas fjallë të mira. Gjithë dhe herë ka pas fjallë të mira. Mirë po, puna jonë, gjithë dhe herë që të punojmë, ndoshta mës të krenujme me asë që kemi bërë, po të sënujme në asë që ka dhe të bëjmë, se si mund të bëjmë, në formën më të mirë, më të letë, për mes punës të unë, për mes angazhimet dhe të përdeshme, apse ku ata shpo shkën shpejt, mirë po, atë sa mund të punojmë, të punojmë.